Mirë mama të gjithëve. Qershori do të jetë afati i fundit kur prefikset 377 dhe 386 nuk do të jetë më të qashme për operatorët mobil në Kosovë. Kjo temë të tjera për tregun e telefonisë në Kosovë do të diskutojmë sonte me kryetarin e bordit të autoritetit regulativ të komunikimeve elektronike dhe postare zotin Krishtin Kashi. Mirë mama se do të Kashi. Mirë mama mirë se si po shkon procesi e futjes në përdorim të prefiksit 383 dhe a është gjithçka në rregull sa i përket operatorëve ndërkombëtar dhe bashkëpunimit të tyre me dy operatorët mobil në Kosovë? Po, implementimi i kodit shtetëror 383 është duke shkuar sipas dinamikës së parapor nga RTK dhe planit të migrimit të miratuar nga RTK, i cili plan është përgatitur në konsultim në bashkërendim të plot me operatorët e telefonisë që ekzistojnë në Kosovë. Vlen të përmenden jo vetëm dy operatorët kryesorë të telefonisë mobile, por edhe operatorët e telefonisë fikse, të gjithë kanë qenë të involvuar në përgatitjen e këtij plani dhe dinamika ka qenë e parapore e tillë që nga ndarja e këtij kodi nga ITU të kalojnë 18 muaj dhe pastaj të vihet në fazën më kritike të këtij procesi, që është kalimi i plot në kodin shtetëror 383. Do të thotë operatorët gjatë përgatitjes këtij plani të migrimit e kanë pasur të qartë se data 1 qershor e vitit 2018 do të jetë data fundit kur mund të shfrytëzojnë kode të tjera të telefonisë, siç janë kodi 377 dhe 386, po ashtu edhe për kodin 381 ka qenë i parapor ky afat. Fatmirësisht kodi 381 ka filluar dhe është largu edhe para kësaj date, ndërsa kodi 386 dhe 377 pritet të largohen me datën 1 qershor të vitit 2018, do të thotë pas pak më shumë se 1 muaj nga tash. Dhe kjo dinamik ka qenë e tillë që ka implikuar një numër të madh të ndryshimeve në konfiguracionet teknike të operatorëve, si dhe rritjen e vedijes për përdorimin e kodit 383. RTK posaçërisht ka dërguar letra të gjithë rregullatorët në gjithë botën nëpërmjet ITU-s, po ashtu nëpërmjet organizatave në nivel evropian që merren me telekomin dhe i kanë njoftuar të gjithë rregullatorët për marrjen e kodit shtetëror telefonik për Kosovën dhe ka kërkuar nga ta që të njoftojnë operatorët që të hapen rutat, do të hapen rrugtimet elektronike për përdorim të kodit 383. Do të thotë ne kemi parapor këtë plan dhe këtë afat, operatorët kanë qenë njoftuar me këtë afat dhe presin që ata ta implementojnë me kodin shtetëror të telefonisë, edhe pse me sa është vërejtur prej tyre, ata kanë disa probleme dhe vështirësi të tyre, kryesisht të karakterit financiar, kryesisht operatori kryesor në telefoni mobile që është Telekomi i Kosovës, mirë po kjo nuk do të thotë që ata nuk do të duhet dhe ta miratojnë ose të kalojnë në kodin 383 deri në afatin e parapor që është data 1 qershor i vitit 2018. Vetëm të sqarojmë, ka po jo probleme financiare për migrimin e këtij kodit shtetëror tek operatorët mobil në Kosovë? Praktikisht probleme financiare nuk ka, por ekzistojnë disa konfigurime që ata duhet t'i kryejnë në sistemet e tyre dhe për të cilat ata kanë raportuar në vazhdimsi në RTK, ko pas kohë kanë raportuar për shkak të vështirësive të tyre financiare që kanë disa probleme, megjithatë për neve në vazhdimsi edhe operatori i telefonisë mobile Vala ose Telekomi i Kosovës ka qenë njoftuar që nga dhjetori 2016 se ky është afati i duhur dhe ata është dashur të kryejnë përgatitjet e tyre që të arrijnë në fazën kur të kalojnë në kodin shtetëror 383 në 1 qershor të këtij viti. Do të thotë kalimi në kodin 383 në datën 1 qershor nënkupton që në të gjitha thirrjet edhe hyrëse edhe dalëse të përdoret kodi 383, ndërsa pas kësaj deri në fund të vitit është procesi i ndrimit të SIM-kartave dhe disa konfigurime të tjera që shfrytëzohen për të përdorur telefonin në jashtë shtetit në roaming dhe për përdoruesit e roamingut në Kosovë, të cilat ndryshime kanë nevojë edhe për disa konfigurime tjera teknike dhe gjatë të cilat do të ketë nevojë ndoshta edhe për disa investime që nëse marrim kostën të investimeve brenda një viti dhe krahasojmë me kostën e shpenzimeve që ata i kanë bërë ose i bëjnë
për përdorimin e kodeve tjera, ajo është parafërsisht e barabartë. Do të thotë nëse do të investohet atë sa shpenzojmë për kode tjera për një vit, ajo nuk kupton që vitit në pasus nuk do të kenë nevojë për investime dhe i gjithë ato tyra do të kthehen në operatorin në fjalë. Do thotë i gjithë procesi i transformimit dhe përdorimit të roamingut do të kalojë përmes ndërrimit të SIM-kartave. A e kuptoj kështu apo jo? Po, do të thotë me 1 qershor mund të shfrytëzohet kodi 33 ekskluzivisht pa kode tjera dhe mirë, po jo brenda roamingut. Brenda dhe jashtë dhe gjithkund. Ajo çka shohin qytetarët është se me datën 1 qershor funksionon vetëm kodi 33, që në kuptimin e implementimit ka përdoruesi përfundon procesi. Çështje tjera janë të konfigurimet të brendshme të operatorit dhe implementimit të ashtu quajturit kodi shtetëror i telefonisë mobile, kodi shtetëror mobil MCC Mobile Country Code, që është një kod i brendshëm që nuk shihet nga qytetari, që është ndarë po ashtu Kosovës nga ITU dhe ka numrin 221. Ai ndryshim do të thotë nënkupton që do të ndërrohen edhe SIM-kartat e gjithë qytetarëve dhe po ashtu do të bëhen marrëveshjet e roamingut dhe të bëhen konfigurimet e nevojshme për përdorimin e roamingut. Do të thotë për kalimin e plot të shfrytëzimit ekskluzivisht të 33-shit pa nevojën në këtë rast të kalimit nëpërmjet Monakos ose nëpërmjet Slovenisë për rastin e IPKOS. Do të thotë qytetarët duhet të jenë të mobilizuar ashtu si operatorët që më 1 qershor të fillojnë të ndrojnë SIM-kartat e tyre në telefonat mobil. Jo, në fakt, nga 1 qershori deri me 31 dhjetor do të ketë kohë për bërjen e këtij ndryshimi, për implementimin e këtij ndryshimi. Qytetarët nga 1 qershori do ta shfrytëzojnë vetëm kodin 33, ndërsa në ndërkohë për të bërë këto konfigurimet e mbrëmshme, operatorët do t'i japin mundësi qytetarëve, po azam 1 muaj ose 2 muaj, që në një moment caktuar të shkojnë dhe të ndrojnë SIM-kartën për shkak të nevoja për konfigurime teknike për ato çështje që thash, përdorimin e roamingut. Mirë, po numrat do të vazhdojnë të jenë funksional. Numrat do të vazhdojnë çdo moment. Edhe me prefiksin e ri. Edhe me prefiksin e ri, numrat do të vazhdojnë të jenë funksional, nuk do të ketë asnjë problem për qytetarët, përkundrazi me shfrytëzimin e 33-shit, nuk do të kenë nevojë ta regjistrojnë numrin me 386, po zom ata që kanë 377 apo anasjelltas, të gjithë do të kenë mundësi ta shfrytëzojnë 33-shin dhe për qytetarët do të jetë më e lehtë kjo. Ndërsa për operatorët vjen e faza tjetër e ndryshimeve teknike, por që ajo do të ndodhë brenda atij afati që po ashtu ka qenë paraport deri me datën 30 dhjetor, por që nuk do të ketë asnjë efekt te qytetarët. Për qytetarët dhe për neve si shtet përfundon puna praktikisht me implementimin, me 1 qershor me implementimin e 33-shit. Në bazë të provave që janë bërë deri tash apo funksionon apo jo prefiksi 33 është pranuar nga operatorët kontraktues ndërkombëtar me të cilët operojnë operatorët automobil? Po, RTK merr raporte në vazhdimsi prej operatorëve të telefonisë, ne kërkojmë raporte për implementimin e kodit, për shkak se bora e implementimit ju takon atyre, pjesa teknike e implementimit, dhe nga informatat që kemi janë hapur të ashtu quajtur rutat me shumicën absolute të operatorëve në gjithë botën dhe 33-shi është i qasshëm nga gjithë bota. Ka probleme me disa operatorë specifik individual me të cilët po merren operatorët tonë në vazhdimsi, por që kjo nuk do të ndikojë në implementimin e 33-shit. Ne kem kërkesa nga operatorët tonë që të vazhdohet forwardimi i thirrjeve, nëse dikush edhe mas datës 1 qershor gabimisht po e kërkon me 36 Kosovën ose me 377, të mund të ridrejtohet thirrja në kodin 33, një çështje e tillë do të analizohet dhe do të vendoset nga RTK, dhe bordi i RTK-it, në varësi të interesit qytetar, cila do të jetë zgjidhja më e mirë. Për neve, për Kosovën, kodi shtetëror 33 është thënë disa herë, është arritur kulminante në sektorin e telekomit, për shkak se ne e krijojmë pavarësinë tonë me marrjen e këtij kodi dhe është interes gjithashtu shtetëror që të implementohet sa më parë dhe të evitohen dhe të largohen kode tjera. Për këtë arsye ne në vazhdimsi kemi kërkuar raporte nga operatorët dhe i kemi udhëzuar ata që të mos të kalohet asnjë nga afatet e parapara dhe në këtë rast po ashtu i bën thirrje që
operatorët të mos i të kalojnë këto afote ose të praktikisht mos bëjnë kërkesa për të kalimin e tyre, sepse RTK do të ndërmorë të gjitha mosat, qoftë në ndëshkimi nëse ka nevojë, në mënyrë që këto afote të arrihen për shkak se kanë qenë të njohura shumë më përpara, ka pas kohë të mjaftueshme dhe tashmë është vetëm koha që të implementohen ato. Pas kontaktet që kanë ndërtash me operatorët të telefonisë mobile, a i kanë përgatitur apo jo çështje teknike dhe financiare që të jenë të përgatitur që brenda fazës 6 mujore të bëjnë gjithë ndryshimin teknik edhe të SIM kartave dhe të procedurave tjera teknike të brendshme që të kalohet ky proces. Operatorët neve në vazhdimsi na janë ankuar për disa procese të tyre të brendshme, që janë më shumë çështje të brendshme të tyre, por që në vazhdimsi kanë dhënë për kushtimin e tyre se do t'i arrijnë këto afote, ose praktikisht na kanë premtuar që do t'jenë gatshëm që afotet të arrihen me gjithë vështirësitë që ata mund t'i kenë të brendshme, për cilat janë ata t'i zgjidhin ato sigurisht, dhe ne jemi optimist që do të arrihet kjo me kohë. Afati 1 qershor për implementimin e 33-shit dhe fundi i vitit për ato konfiguracione teknike për fshije dhe ndrimin e SIM kartave, ashtu siç është paraporë në planin e migrimit. Dhe nuk presim ndonjë vështirësi specifike, edhe pse mund të them se koha kur në Kosovë implementohet kodi 33 është në kohën e zhvillimit shumë të hapshëm teknologjik, ku ka numër të madh të aplikacioneve dhe aplikacionet çdo ditë zhvillohen, ka edhe zhvillues në Kosovë. Para se me kalu te aplikacione të tjera se kena me trajtuar si temë të veçantë, po më intereson kur kanë filluar operatorët me gjeneru të hyra nga kodi shtetëror i Kosovës. Pra qësit deri tash një pjesë të hyrave ndërkombëtare ka shfrytzuar Monaco Telecom dhe hyrja 36 nga Slovenia. A do të bëhet kjo pas asaj periudhë 6 mujore apo do të fillon nga 1 qershori që të hyrat ndërkombëtare apo përqindja e thirrjeve ndërkombëtare të kalojë tek operatorët vendor? Për çdo numër që thirret në Kosovë me 33 të hyrat shkojnë direkt te operatorët tonë. Do të thotë nuk shkojnë më te operatori tjetër, Monaco Telecom ose Telekomi Sloven, por vinë drejt për drejt në Kosovë. Në këtë rast edhe me ndërprerjen e kodit 381 është bërë një hap shumë i pozitiv për cilën e uroj gjithashtu Telekomin e Kosovës, sepse ka ndërprer para afatit përfundimtar dhe aty në atë rast kemi pas hyrat që janë përdorur prej Serbisë, kanë shkuar në Serbi në histori, domethënë për shkak të historikut të ekzistencës së 381-shit, ajo më nuk ekziston, prandaj gjitha hyrat prej fillimit të përdorimit të 383-shit do të përfundojnë në Kosovë me implementimin e kodit, do të thotë me implementimin që i bie prej momentit datës 1 qershor të këtij viti. A ka statistika sa janë të hyra brenda një viti? Ka statistika të ndryshme, kjo varet nga numri i thirrjeve ndërkombëtare. Deri tash si ka shkuar? Ka pas numër më të madh të hyra ndërkombëtare, numri i hyra praktikisht minutat e thirrjeve ndërkombëtare me shfrytëzimin e aplikacioneve të ndryshme kanë rënë në vazhdimsi. Dikun praktikisht janë rreth 5 milion në vit që shkojnë për operatorët e jashtëm për shfrytëzimin e kodeve të telefonisë, të dy kodeve të telefonisë, në këtë rast telefonisë mobile të IPOS, Telekomi Sloven dhe Monaco Telekomi. Do të thotë rreth 5 milion mund të gjenerojnë operatorët mobil në Kosovë, tash nga thirrjet ndërkombëtare. Po, do të thotë brenda një viti rreth 5 milion. Këtë rast i bie gjysma e vitit, po vitet tjera i bie rreth 5 milion. Është një problem tjetër që del me çështjen e aplikacionit se përket kodit shtetëror 33, kur kemi parasysh se aplikacionet shumë aplikacionet të reja të rrjetit të internetit tash për tash kërkojnë të dhëna shtesë që është numri i telefonit dhe qytetarët e Kosovës edhe në portale, po edhe në rrjete sociale siç është Facebook, Twitter apo në rrjete të tjera janë të regjistruar me kodet e mëparshme 377 dhe 386. A keni bërë kërkesë te Facebooku, te Twitteri apo te rrjetet e tjera sociale në mënyrë që të pranohet kodi prefiksi i ri shtetëror i Kosovës apo qytetarët e Kosovës mund të rrezikojnë që të mbyllin llogaritë e tyre në këto rrjete? Po filloj për kësaj të fundit. Nuk do të mbyllet asnjë llogari qoftë në rrjetet sociale apo aplikacione të ndryshme. Ne do të marrim mosat e nevojshme me operatorët e telefonisë që nëse ka nevojë të forwardohen mesazhet nga mesazhet aktuale të kodeve aktuale në kodin 33, por megjithatë për neve është shumë e rëndësishme që të implementohet 33-shi sa më parë dhe në këtë kohë ne i kemi shkruar shumë aplikacioneve
përfshirë edhe Facebookun, Twitterin, Viberin, WhatsAppin, e shumë aplikacione tjera që ekzistojnë. Te Viber dhe WhatsApp më duket është te kaluar problem, si Viber dhe WhatsApp të dyjat e kanë implementuar kodin 33. Me Facebookun jemi në kontakte edhe ata shpejt do ta implementojnë kodin 33, përfshirë dhe Instagramin që është pjesë e tyre, po ashtu edhe me Twitterin. Është me të vërtet do të thotë implementimi i kodit 383 ose implementimi i kodeve shtetërore në këtë kohë, këtë fazë të zhvillimit të hapshëm të teknologjisë, ka implikuar ndryshime të mëdha që nuk kanë qenë ndoshta të njohur as për IT-un para se të implementohet kodi shtetëror, për shkak se në rastin e Evropës kodi i fundit që është implementuar ka qenë i malit zi rreth 2-13 vjet më përpara me pavarësinë e malit zi dhe nuk kanë qenë të zhvilluara ka shumë aplikacione të ndryshme, sidomos në internet. Dhe në këtë rast, ky faktori i autentifikimit i dytë ose shfrytëzimi i numrit të telefonisë është shfrytzuar kryesisht 2-3 vitet e fundit për të verifikuar aplikacione të ndryshme, që do të thotë se është një proces i ri dhe me gjithë faktin se barra implementimit të kodit në aspektin teknik ka qenë operatorëve, ne i kemi dërguar, i kemi njoftuar pothuajse të gjitha aplikacionet e mundshme, por në këtë kuadër i bëj thirrje edhe qytetarëve të ndryshëm që ti drejtohen aplikacioneve nëse shohin se kodi shtetëror nuk është evident aty ende, për shkak se ka aplikacione që zhvillohen çdo ditë. Edhe në Kosovë zhvillohen sot aplikacione që ne nuk mund t'i dimë, për shkak se zhvillimi i teknologjisë ka mundsuar që shumë zhvillohen aplikacione që shfrytëzojnë kodet e telefonisë dhe në këtë kuadër ka me qenë e nevojshme me u sensibilizu çdo aplikacion për shfrytëzimin e 383-shit. Ne kemi arrit një sukses të madh me Googlen, i cili e shfrytëzon një platformë që shfrytëzohet edhe për shumë aplikacione të tjera, edhe ajo që 2-3 muaj e shfrytëzon 383-shin e ka vendosur aty dhe ndoshta këtë rast i bëj thirrje të qytetarëve që të gjithë që shfrytëzojnë shërbimet e Googlit, qoftë Gmail, qoftë Google Alerts ose Google Hotels, çka do tjetër, ta bëjnë ndrimin e numrit ta kalojnë në 383, për shkak se sa më përpara që kalojnë atë numër në 383 do të jetë më mirë dhe nuk do të rrezikojnë eventualisht jo humbjen e llogarisë, po vonesat në mesazhe apo diçka të tillë si rezultati i kalimit në kodin e ri. Mirë, po këto platformat globale të internetit si Facebook dhe Twitter ju kanë dhënë përgjigje, keni komunikim direkt me ta, sa i përket implementimit të... Kem komunikim direkt me ta, posaçërisht me Facebookun, kem bashkëpunim, përfaqësuesit e Facebookut kanë qenë disa herë në Kosovë për çështje të ndryshme, kryesisht kanë ardhur në një konferencë që zakonisht organizohet një herë në vit për sigurinë e dënave dhe privatësinë, dhe cilin RTK ka mbështet. Dhe herën e fundit kanë qenë në fund të vitit kaluar 2017, ku praktikisht na është premtuar që do të implementohet sa më shpejt edhe kodi shtetëror 383 në platformën e tyre. Një problem tjetër tash është për shkak se teknologjia është bërë e paparashikueshme dhe zhvillimi i saj me produkte të reja është pothuajse i paparashikueshëm nga monitoruesit e rrjeteve globale të telekomit. Çështja e kriptovalutave, ku po ashtu kërkohen dhënat e numrave të telefonit dhe të prefikseve, është një çështje mjaft e ndjeshme për arsye se njerëzit kanë investuar mjete të gatshme aty. A keni apo jo komunikim me emituesit e kriptovalutave dhe cili është këshilla juaj për qytetarët e Kosovës, si mund t'ju ndihmoni atyre? T'ju them të drejtën, kjo tema kriptovalutave është diskutuar mjaft shumë, sidomos edhe në televizione, në rrjetet sociale. Për neve edhe kriptovalutat janë aplikacione, siç janë gjitha këto tjera që i përmenda Google, Viber, WhatsApp e kështu me radhë, dhe ne do të komunikojmë me secilin aplikacion në formën që ta implementon 383-shin, qoftë edhe operatorët e ndryshëm po zonë të aeroporte ose aplikacionet që shfrytëzohen në vende të ndryshme, por posaçërisht me kriptovaluta nuk kemi një raport veçantë si RTK, edhe pse sigurisht që është interesimi i qytetarëve atyre që kanë investuar për to është i madh,
Po ne do të bëjmë të mundur, siç e thash edhe më përpara, përgjigjja është e njëjtë. Nuk do të ketë mundësi ta humb askush llogarinë për shkak të ndryshimit të kodit. Ne do të kërkojmë nga operatorët që të ridrejtohen mesazhet nëse ato shkojnë në numrin aktual. Çështja e emituzëve të kriptovalutave është pak më problem parasysh se përderisa te platforma të tjera si Facebook dhe Twitter ndjen pronarët apo qendrat e emitimit të tyre, kriptovalutat kanë një problem tjetër që nuk kanë adresa shumë të sakta të pronarëve dhe të atyre që emitojnë ato kriptovaluta dhe nuk kanë një mbikëqyrje ligjore apo shtetërore. Deri tash edhe çështja e rrezikshmërisë së investimit është në duar të qytetarëve të Kosovës, është me vullnetin e lirë. Cila është forma që mund t'ju ndihmoni qytetarëve dhe të keni një lloj qasje te këto te emituesit e tyre? Me thonë të drejtën, qasja të emituesit të tyre është e vështirë, pothuajse e pamundur për neve, por ne mund t'jo të shpjegoj qasjen e përgjithshme që kemi pas me gjitha aplikacionet për cilat nuk i kemi pas në një kontakt direkt. Po zonë të Facebooku e përmenda që kemi edhe kontakte direkte, po tek aplikacionet tjera zakonisht ju kemi drejtu mbështetjes, supportit të aplikacionit. Po zonë për WhatsAppin ne kemi drejtu supporti WhatsAppit, është emaili aty i WhatsAppit, kemi kërku dhe i kemi dërgu emaili, kemi shpjegu që Kosova ka marrë këtë kodin shtetëror të telefonisë dhe plani i numeracionit Kosovës është publiku në buletinin e ITU-s, zgjedhjet e publikuar është zyrtar, prandaj kërkojmë që në edicionin e ardhshëm të WhatsAppit ta paraqesni këtë dhe përgjigja ka qenë që po, ne do ta paraqesim, nuk mund t'ju tregojmë kur do të ndodhë update-i ose edicioni i ri i WhatsAppit, por ka ndodhur do të thotë mas një kohë të caktuar dhe kodi është paraqit aty. Njëjtë ndodh edhe me aplikacionet tjera të kriptovalutave që ne mund t'i drejtohemi, por edhe qytetarët mund t'i drejtohen direkt ose mund të na shkruajnë neve për cilën kriptovalutë ose cilën platformë është fjala, për shkak se e thash për ditë dalin aplikacione ka me qenë e vështirë e mundshme që gjitha aplikacioneve gjitha të arrihen, praktikisht të gjitha aplikacionet, por na kemi me mundësu që mu shfrytëzu do të thotë për një kohë të caktuar edhe mu ridrejtu mesazhet nëse dërgohen dikun në kodet aktuale të ridrejtohen te ne, por megjithatë i bëj edhe një herë thirrje qytetarëve që ti drejtohen secili atij aplikacioni që është nevojshme dhe nuk e gjejnë Kosovën të listuar aty, të gjej llogarinë ose emailin e mbështetës support diçka aplikacioni dhe t'ju drejtohen me email duke kërkuar që ta vendos kodin 383. Për shkak se ky implementim i kodit në rrethonat aktuale në zhvillimin kasmat të teknologjisë është edhe interes i përgjithshëm shtetëror dhe është ndobi mandej të qytetarëve, prandaj edhe ndihma atyre është shumë e dobishme në këtë. Mirë, po deri tash sa po kuptoj nuk keni arritur që të vëni kontakte direkte me emituesit e kriptovalutave. Unë personalisht, na kem departamenti i tërë i komunikimit elektronike brenda RTK-it merret me çështjen e komunikimit, po ashtu edhe ka departamente tjera që mbështesin dhe ata unë nuk kam gjitha informata se cilat nga aplikacionet ju kanë drejtu, nuk e di personalisht nuk e di ndonjë nga kriptovalutat nëse ju kanë drejtuar apo jo, por jemi duke munduar edhe do ta bëjmë një zgjidhje të përgjithshme për të gjitha aplikacionet, megjithatë sa më shumë që të shtohet presioni nga përdorësit e tyre që të listohet edhe Kosova aty është e dobishme. E kemi një mungesë për shkak të rrethonave të përgjithshme shtetërore politike, do ta quajë që për shkak se si jemi antar të OKB-s, nuk jemi ende të listuar si shtet në listat e ISO standardeve dhe ai akronimi i Kosovës mungon aty, prandaj nuk rrjedhin gjërat automatikisht dhe si rezultat po edhe ka probleme në sistemin bankar, në sisteme tjera, gjithmonë do të gjendet një zgjidhje pak më e veçantë për neve, prandaj në këtë rast presioni qytetar në farë forme është i dobishëm. Po kalojmë pak te tregu i telekomunikimit në Kosovë, si është duke rrjedhur kur kem parasysh se njëna prej kompanive më të mëdha siç është Telekomi i Kosovës po paraqit se është një krizë të madhe financiare me shumë borxhe në gjitha raportet që po i bën në Kuvendin e Kosovës tek aksionari vet, po raportohen borxhe dhe humbje të kësaj kompanie. Si qëndron puna me tregun e Telekomit në përgjithësi?
Po, mund të konfirmoj që faktikisht për vitin 2017 që ka përfunduar së voni, kemi dhënat tashmë të audituara nga operatorët dhe është viti i parë mas 8 vjetëve ku kemi ngritje të tyra. Do të thotë trendi i rënies së tyra komplet sektorin e komunikimeve elektronike ka përfunduar. Shpresojmë që vitet tjera të ketë ngritje më të madhe, me vitin 2017 ku kemi një rritje për 2,95% të hyrave në sektorin e komunikimeve elektronike në përgjithësi. Kjo do të thotë hyrat në sektorin e komunikimeve elektronike në Republikën e Kosovës në 2017 kanë qenë rreth 146 milion, krahasuar me 142 që kanë qenë vitin e 2016. Do të thotë kemi mbi 4 milion të hyra, 4,2 milion të hyra më shumë në këtë sektor, kryesisht vijnë nga shërbimet e internetit, edhe për shkak të përmbajtjes që ofrojnë ato shërbime, por do të thotë që ka vend edhe për optimizëm. Unë e kuptoj që Telekomi i Kosovës aktualisht gjendet në një pozicion jo shumë të mirë financiar dhe kjo është vërejt edhe nga kërkesat që ata i kanë drejtuar në raport me Arkepin, për të cilat mund të them që i kemi mirë kuptuar gjitha në vazhdimsi në kuptimin e trajtimit të ferë dhe të drejtë të tyre, por edhe në kuptimin e miratimit të tyre. Dhe mendoj që e thash, lajmi mirë është që tashmë ka një trend jo vetëm stabilizimit, por të ngritjes së hyrave, ndërsa lajmi tjetër është që operatorët duhet të përshtaten për shkak me rrethona në treg, për shkak se në telefoninë mobile, posaçërisht ku gjenerohen shumica të hyrave, ende kanë vazhduar me pas ramje të dy operatorët vitin e kaluar. Ramja pak më e madhe ka qenë tek operatori Telekomi i Kosovës me 6%, ndërsa ramja ka pas rreth 1% edhe operatori IPCO. Mirë po flas në nivelin e hyrave, jo në nivelin e shërbimeve ose të abonuesve, ndërsa kjo ngritje i atribuohet kryesisht ngritjes në shërbimet e internetit edhe të internetit fiks, që thash në komplet sektorin. Do të thotë që operatorët duhet të përshtatet me rrethonat e tregut. Është shumë pozitive që Telekomi i Kosovës më në fund ka bordin e funksional dhe kemi parë një dinamik të shtuar të tyre që nga themelimi dhe po shpresoj që përveç konstatimit gjendjes tashmë do të kenë plane afatgjate për zhvillim të kësaj kompanie në rastin e Telekomit, si dhe gjitha kompanive tjera, por Telekomi i Kosovës aktualisht e ka rreth 56% të hyrave në nivel të gjithë sektorit në fushën e telefonisë mobile, në faktikisht në telefoni mobile, që do të thotë se ka një numër shumë të madh të abonuesve dhe ka vend për shpresë shumë pozitive, për një zhvillim pozitiv. Normalisht që nuk po flasim më Nëse përthehet në hyra monetare, sa i vjen 56%, pra që thash hyrat nga interneti në rritë shumë. Praktikisht hyra vitin e kaluar Telekomi, edhe pse nuk po preferoj me fol për secilin operator veçeveç, po këtë dhona shumë publike, edhe kompani publike, po edhe janë publike me faqet tonë, janë 59,9 milion euro, do të thotë kanë qenë në vitin 2017 hyra vetëm në telefoninë mobile, tek telefonia fikse rreth 8 milionë kështu me radhë. Për Telekomin e Kosovës. Për Telekomin e Kosovës. Pa përfshirë postën e Kosovës. Pa përfshirë postën e Kosovës, shërbimet postare hynë në një sektor të veçantë tjetër. Po flasim vetëm për komunikimin. A ka në analizë deri tash të bordit pse po e pranë humbje kjo kompani kur kemi ka shumë të hyra? Nuk e di edhe besoj që nuk është edhe imja në cilësinë e rregullatorit ose kryetarit bordit të Arkepit të jep një opinion timin në lidhje me këtë çështje, por mund të them që ne si rregullator kemi ndërmarrë masa për të gjithë operatorët e komunikimeve elektronike, për shkak se ka pas, është evidente edhe në Evropë, edhe në botë ka pas rënje të hyrave, sidomos me zhvillimin e hapshëm të internetit dhe këtyre aplikacioneve të ndryshme që nga viti 2010 tutje ka pas rënje të hyrave. Ne i kemi pranuar si të arsyeshme kërkesën e Telekomit Kosovës dhe IPCO-s, po edhe shumë operatorëve të tjerë më të vegjël që shfrytëzojnë frekuenca për zvoglim të tarifave vjetore të mirëmbajtjes së frekuencave dhe kemi bërë një zvoglim për brezet të ndryshme frekuencore nga 30 deri në 50% për tarifa vjetore, që do të thotë se këta operator vitin tjetër dhe këtë vit faktikisht janë duke paguar rreth 40% në një mesatare më pak për shfrytëzim të frekuencave vjetore,
Po ashtu kemi bërë një zvoglim rreth 40-40% do të thotë për shfrytëzimin e numeracionit që janë mosa të ndërmora nga arkipi në amën të shtetit për një farë forme balancimin e zvoglimit të hyrave të tyre në raport me zvoglimin e hyrave si pasojë e zvoglimit të çmimeve dhe shfrytëzimit të aplikacioneve të ndryshme. Unë e di që nuk ju takon si kryetari i bordit të arkipit me analizu kompanitë veç përveç tregut në përgjithësi, po më intereson, a ka deri tash e ka në analizë apo ndonjë raport nga Telekomi pse pothuajse ka hequr dorë nga interneti? Ku është arsyeja? Unë mund të them që atë që deklarova më përpara se ky 4 milion shi në mos të madhe i shtuar vitin e kaluar i atribuohet shfrytëzimit të internetit fiks nga operatorët të ndryshëm, ka vetëm ISP-t e vegjël që janë që gjenerojnë në 100.000 euro të hyra në vit, kanë pas një ngritje 89% vitin e kaluar. Do të thotë prej 2.05 të 2 milion të hyrat që kanë ardhur nga këto ofrues të shërbimeve të internetit dhe ISP-t kanë qenë rreth 3.87 milion. Do të thotë që ka një rritje të madhe të shfrytëzueshmërisë së internetit për arsye të ndryshme, për arsye të përmbajtjes, po për arsye të nevojës, tashmë rreth 92.9% është penetrimi për shtëpi, për familje internetit në Kosovë, që është një nivel mjaft i lartë dhe ka me pas nevojë për zhvillim të vazhdueshëm, sidomos për zhvillim të internetit. Po nuk mund të paramendohet ardhmja e kompanive pa shfrytëzim të internetit. Çka ndodh me një kompani që nuk ka me pas gjenerim të internetit apo destruim në rrjet? Ardhmja e kompanive është tek përshtatja me teknologjitë e reja. Ne e kemi në plan në RTK të hapim brezet e reja frekuencore, të fillojmë edhe me rezervimin e brezit për gjeneratën e 5 të telefonisë 5G, sigurisht brezi 3.5 dhe brezi rreth 28 GHz dhe të jenë për shfrytëzimin edhe të 5G-s, prandaj operatorët duhet të mendojnë si ta konvergjojnë teknologjinë aktuale me biznesin e tyre dhe të bëjnë pakot përshtatshme ose të ofrojnë shërbime në bazë të nevojave të qytetarëve. Kjo nuk kupton edhe internetin, edhe zhvillimin e aplikacioneve të posaçme për ta, edhe shitjen e telefona apo headseta, aparate të ndryshme bashkë me oferta të ndryshme. Ashtu siç aplikohet në Evropë që disa vjet rresh. Janë disa rrethona ndonjëherë më specifike, më të vështira në Kosovë, po si RTK do t'i mbështesim gjithë operatorët, gjithë pa përjashtim, që të zhvillojnë një treg të telefonisë siç bëhet në vendet e ndryshme të Evropës. Ka, do të thotë, tregu i telekomit është shumë dinamik, ka vend për ndryshime, ka vend për përmirësime. Nuk mundemi më të bazohemi vetëm në të hyrat që vijnë nga telefonia mobile, nga thirrjet ndërkombëtare, për shkak se thirrjet ndërkombëtare më do të shkojnë duke rënë vazhdimisht, shkojnë përmes internetit dhe shfrytëzohen aplikacionet e reja që në mos të madhe shfrytëzohen në Kosovë. Ne jemi shumë të përshtatshëm për shkak të nivelit të popullsisë me mesatare shumë të re, të përshtatshëm me teknologjitë e reja, që është pozitive, po në anën tjetër për operatorët nuk mund të jetë shumë pozitive, për shkak se aty nuk ju bin të hyrat, por jemi në vendet që shfrytëzojnë Viberit më shumti, ndoshta në botë, kështu që si një nga aplikacionet më të përhapura në Kosovë. Prandaj operatorët duhet ta kenë parasysh këtë gjë dhe të kenë fokusin në shërbime ku ata gjenerojnë të hyra, por edhe ofrojnë shërbime të adekuate për qytetarët. Prefiksi i ri apo kodi i ri telefonike Kosovës, a do ta prodhë apo jo një kompani të re të telefonisë mobile për qytetarët serb? Nuk kjo ka qenë marrëveshja. Çka do të ofroj kjo kompani për ata qytetarë dhe sa do të jetë konkurrente për operatorët tjerë të telefonisë mobile në Kosovë, për arsye se është diskutuar shumë çështja e kësaj licence për operatorët e tre të telefonisë mobile dhe marrëveshjes ndërkombëtare sa i përket prefiksit të Kosovës. Po, duhet të bëjmë një dallim ndërmjet operatorit të tretë të telefonisë mobile, i cili ende nuk ka ardhur në Kosovë, ose licenca e tretë të telefonisë mobile dhe operimit të përkohshëm dhe të limituar të një operatori në pjesë caktuar të Kosovës, që me qëllim nuk i është tonë operatori i tretë, për shkak se nuk është operatori i tretë, dhe i cili është MTS DO dhe i cili ka qenë funksional dhe është duke funksionuar në bazu në rregullativen tonë që nga dhjetori i vitit 2016.
do të thotë ata kanë aplikuar në RTK dhe janë pajisur në bazë të marrëveshjes së Brukselit me një licencë përkohshme dhe janë duke ofruar shërbime në pikat caktuara në territorin e Kosovës. Ata janë të limituar në infrastrukturë, në shtrirje të infrastrukturës së tyre dhe në ato pjesë ku kanë drejtë të shtrihen, e kanë bërë shtrihen e tyre dhe janë duke në vazhdimsi duke raportuar në RTK dhe duke funksionuar bazuar në ligjet e Kosovës. Ata në këtë formë, në këtë kodër nuk mund të bëjnë asesi konkurrencë operatorëve tjerë në Republikën e Kosovës në masën e tillë që të rrezikojnë bizneset e tyre, për shkak se gjithë biznesi i tyre në Republikën e Kosovës shkon diku rreth 1.8 milion euro. Por duhet të kemi parasysh se ky operator ose ky operimi i përkohshëm është i limituar edhe në kohë që do të thotë deri në hyrjen e operatorit të tretë të telefonisë mobile. Ne jemi duke bërë analizimin e brezave frekuencore në RTK edhe nëpërmjet një konsulence, disa grupe punuese në vazhdimsi janë duke punuar dhe parashojmë një fazë të konsultimit intensiv me operatorët aktual të telefonisë mobile në Kosovë për ndarjen e brezave frekuencore dhe për hapjen e brezave frekuencore. Dhe hapja e brezave frekuencore në konsultim kjo sigurisht do të bëhet edhe me qeverinë, do të ndikojë në hyrjen eventuale të operatorit të tretë në Republikën e Kosovës, që nëse ka sigurisht interesim për një operator të tillë dhe në bazë të marrëveshjes së Brukselit me hyrjen e operatorit të tretë në telefoni mobile në Kosovë, ky operim i limituar dhe i përkohshëm do të shuhet. Do të ndërpritet plotësisht. A mund të ndodhë që ky operim që tash për tash është i limituar të shndërrohet në operatorin e tretë të telefonisë mobile në Kosovë? Nuk ka ndonjë marrëveshje të tillë, praktikisht ne nuk mund ta parashtojmë askënd nga konkurrenca. Në bazë të marrëveshjes së Brukselit, po edhe në bazë të parimeve dhe ligjit të komunikimeve elektronike, hapja e ankondit ose tenderit për operatorin e tretë të telefonisë do të bëhet ekskluzivisht në bazë të standardeve të ITU-s dhe standardeve të BE-s, do të ketë edhe mbikëqyrje ndërkombëtare dhe si rezultat nuk do të ketë mundësi që të ketë favorizime apo diskriminime për ndonjë kompani. Do të jetë një gare plot e lirë për atë që ofron çmime më të mira të kushtet më të mira për të hyrë në tregun e Republikës Kosovës, sigurisht në bazë të ligjeve tona, por që janë të parapara dhe standardet e caktuara të BE-s që duhet të aplikohen. Sa është numri që mund ta shfrytëzoj, numri i klientëve që mund të ketë ky operator që tash për tash po operon si i përkohshëm në Kosovë dhe kur parashit që të ketë një ofertë të hapur për operatorin e tretë të telefonisë mobile në Kosovë? Numri i operator, praktikisht ky operim i përkohshëm i kompanisë MTS DO është i limituar në numeracion, i ka 60.000 numra në telefoninë mobile, të ofruar do të maksimumin deri në 60.000, por aktualisht në bazë të raportimeve të tyre janë rreth 20.000 shfrytëzues të shërbimeve të tyre në telefoninë mobile dhe rreth 10.000 në telefoninë fikse. A janë të kontrolluar dhe a paguajnë tatime të tatim fitim kjo kompani? I paguajnë të gjitha tatimet në Republikën e Kosovës, përfshirë taksat e ndryshme që janë për arkepin dhe shfrytëzimin e frekuencave në Republikën e Kosovës. Dhe do të funksionojnë dhe raportojnë bazë të rregullativës së arkepit. Dhe deri më tani nuk ka pasur ndonjë problem në këtë drejtim. Operatori tretë, kur do të ketë Kosova operatori tretë? Ka nevoja apo jo për një operator të tretë Kosova? Ne e thash do të fillojmë fazën e konsultimit me operatorët aktual, do t'i hapim brezet dhe hapja e brezeve që do të rrinë në bazë të ligjit ekziston një afat 6 mujor që brezet të jenë frekuencore të hapura për oferta të ndryshme, do ta gjenerojë edhe përgjigjen në këtë. Ne presim që të ketë konkurrencë dhe presim që të ketë operatorë të tretë ose të ketë interesim për operatorin e tretë dhe kjo nënkupton që dikun ka fundi këtij viti ne do të dimë saktësisht procedurën dhe do të dimë afatin se kur do të hyjë operatori i tretë në Republikën e Kosovës. Kjo mund ndodh nëse 6 muaj fillon procesin qershor, ne deri në fund vitit e mbarojmë, atëherë edhe 6 muaj tjera do të ketë për kryerjen në konsultim edhe me qeverinë të procesit, qoftë të ankondit apo tenderimit për operatorin e tretë. Zoti Gashi, faleminderit shumë për kohën dhe komentet që keni bërë në subvencion. Po shpresoj që çështja së tregut telekomit dhe veçanërisht prefikse shtetëror të Kosovës t'i kthehemi edhe një herë pas qershorit, do të analizojmë se çka po ndodh. Faleminderit, është kënaqësi të jemi këtu gjithmonë. Faleminderit shumë, mirupafshim, javë të ardhshme.